Aurela Krasniqi dhe Ensar Kosumi, shikues të nderuar, këngë të bukura shqipe. Vlora Ademi, faleminderit shumë për qetësinë, kulturën dhe energjinë shumë të ëmbël, pozitive që na dha edhe që shëtite me guxim nëpër disa tema që fatkeqësisht hezitojmë me i prek disa njerëz, e tha ato që mendon. Bravo Vlorë, faleminderit Vlora Ademi. Në pjesën e parë patëm Arta Bajramin, faleminderit Arta, dhe sponsor e kemi Interexin. Brendi i madh i marketeve që ta kënaq shpirtin me furnizim të hatashëm dhe me çmime të ulta, edhe që ka fillu lojën e madhe shpërblyse shumë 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 të madhe, që ka fillu me 30 mars dhe zgjat 12 javë. Gjatë këtyre 12 javëve, çka do që bleni nëpër brendet pjesëmarrëse të lojës së madhe shpërblyse, e mushni kuponin, e leni aty në Interex, edhe shkoni në shtëpi. Sa ma shumë kupona, gjasat janë shumë ma të mëdha për me fitu njëri nga këto shpërblime, ose dy shpërblime, tri, s'ka kufizime. Nëse je myshteri shumë që blen shumë të rritën gjasat për me fitu. Shpërblimet janë, që tash pja nisim prej premisë, banesën Prishtinë, kollap Interexi ta jep, sepse ki fitu, si myshteri i rregull dhe që blen dhe që i plotëson kuponat, në Interex kur blen, mundesh me fitu banesë premi, nuk të bjen banesa, vazhdon fati me kërku ku je, ku s'je, se në edhe 3 Renault Clio në dispozicion 00 2026 të reja, Renault Clio, jep po ashtu Interexi. Pastaj vouchera në Darty në vlerë 10.000 euro, në teknik të bardhë dhe të zezë. Këtu për me ble teknik të bardhë ose të zezë, 10.000 euro voucher. Pushim, all inclusive, mund është mi fitu po ashtu nga Interex. 165 voucher janë 100, 200, 300 euro. 165 vena voucher me 100, 200, 300 euro. Krejt to kur i mbledhin janë 30.000 euro shumë. Pra shumë gjas për me fitu. Edhe muj me marrë voucher tjetër në Interex vjetor, 3600 euro voucher me ble mall, me ato 3600, dhe në Shell 1200 euro në pompat e benzinës Shell. Loja zgjat 12 javë. Kush e mundëson këta? Interex me lojën më të madhe shpërblyese. Interex ekstra mirë, ekstra lirë. Faleminderit Interex. Prince Kafeja ja me këtë produkt të ri, Prince Premium 3 në 1. Qe ku e ki? 3 në 1. Prince Premium Kafe. Shija këto i dim, arom të balancuar, përgatitje shpejt në çdo çast dhe moment ditës. I krijuar për ata që kërkojnë cilësi dhe komoditet në një filxhan të vetëm. Prince Premium 3 në 1, zgjedhja ideale për energjinë tuaj të përditshme. Dhe baba i mediumit, Art Motion, e diti kamermani, se m'la me fol, Art Motion, me internet e me të gjitha këto tjerat. Qëto kafe merrni për veti, mas ne marrim javën që ata preti, thojmë bine se na kanë bërë ta normal, dhe na kena shpirt mi provu këta të rinni. Faleminderit. Për shkët e kuizi shikues të nderuar, kandidati i kvizit me siguri e keni organizu që kom në ardhë. Kur don, ne të na vje kandidati, që jo rrishtrina, dy musafiret i patëm shkëlqysh Marta Bajramin dhe Vlora Ademin, Moj edhe më shku në shpi, kom shë me bo në shpi. O, babush? Hajde, babush, kush je ti, babush, vlla? Babo. Si je, babo? A jeni mirë? Si je? Kush o ky tip? A, babush, s'po m'njeh, a? Jo. Avni Pingu. Këngëtor. Këngëtor? Oh. A, shka i kom marak, jeni shumë nivel. Edhe marak, ty jam fort. A po, a? Ma pa te lon marak njëherë shumë. Pse? Ti pa ta tokë, lekt edhe s'më pa te pranu. Uf, a ti ki pas pagua? Po. Po ti kum kthy më doket paret, se unë s'marr Ja, me pagesë si në ke emision. pranu ti paret heq. Jo de? 5000-shja flok atëherë. Ku shku? Shka ja ka borë tjetër kush? Unë jo. Ja, A ja ti ki jap ndaj kuj A, që të ka dhe ti- premtu që të qojnë oksigen, a? Po, gjithë qysh. E pa që veçe në qafë, unë s'kum A marrë. beshe që jeta, qysh t'jellet? Po. Tash? Ti kur të kum refuzu, tash erë vakti mu gëzu kur të më vjen ti. Ma Ki bo normal. emën, babush. Avni Pingi, tha. Avni Pingi. Pingi. Shka i Pingi. bje kjo? Shka Ping? Ping, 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 ping. Unë e kum nis, qato, i pari. Ah, në shtëpi atë. Që e baj, po. Ping, ping. Ping, ping, ah, unë e kum. Për çdo të ka vetë avni, pingi, ja? Pingi, po, avni pingi. Ah, kom, se për kesh një bravo. E ka pi pianos, ping, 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 ping. A po thu qështu? Po, pi pianos, unë. E pse për kesh që ky fukaraja, për kesh, e ky se din, me çfarë ke rri Ke kesh edhe ti? Po? Ne më ish men. E po e majnë man. Tash? Tash kurgjo, tash musafir, tash... Po lusi babush. Po pra, po pra të lusin, pse s'po shkon në për emisione tjera babush? Pse po niveli jemi ata. Oh. Lypi emisione, unë tash i zgjedhi, unë. Oh, tërë dita ty. Boll, kom pagu. Ki pagu në për emisione tjera? Boll, sa ku mujt. Me mbrri famë. Unë shumë kam merak me bo muhabet me këngëtarë se jeni jeni kthjellt, jeni jeni edhe jeni Po, kavalerë edhe jeni. Sot që më në shmiro ma shkurt se në dorë si mjem. Kur Po, pis dorë drejt pi dorë që mikrofoni me vete e kisha marrë. Shka e ka flet për? Po, erdha shpejt. Sa ki në xhep që ke babush? Babush. Hini të pa gjia, upa. Pesë. Ka morë Se ka. këtë për mu mi kalshu. Mere që të pesë E, Pas emisionit dilni për një kofe. Si janë këto time em. Që, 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 ka pa daia. Po, babush. E vogël Pa o kjo për ty. zerë, dy zerë, kësi në sti preki. Bakshisha? Po. Ta pas ka Bere. bashti. Pe di kush mi ka qu një pa profesori. Në dorë së bade. Mirë, kush ato këtu ishte I kijota. Qysh i kijate ti darsmës, qysh i ike darsmës? O, shtina të pangjin. Me kllu. Po, po, i thash të pangjis, hen veç pak dhe jashtë, u hi ajo me që atë. Me çfarë ke erdhe ti zotni? Për she, ka jenë. Po, a? 90.000 copa, bob. E ki pagu? Po, babush. Cash? Po, po, cash, A ke, bleve një këtu të në Kosovë? rosë që thujnë. A bleve në Kosovë, kere la pisja shpi? Ja, për Italisë ma ka pru njeri. I rujtë një mirë. Pa, plo, ke. Sa të kalune? 0-0. Shka e ka folë mërë? Ma, lkur, kejt. Ka jenë të mirë, a? Po, ka jenë maj miri. I hend, i mbyllt. Mire, kur ja nise ti zotni, për sa vjet të bon karrierë, çfarë kon kënan, kush je vlla, Çfarë dush ti, çfarë ta dën shpirti ty. Ah, okej. Tash, ka zalaj. Rali, lyp, i lypën janë tash, non stop veç mas me ngoj. Sa dash pa i ki? Sa da? Si vjet? O, si vjet, jebo, dej 2029 e kam, këtë lugë e kam. Që që? Po, vjet i po, ta dhe probleme një 5-6 co, po më anulun, po... Çfarë probleme, s'do më në kallzu. Po qështu, ja, m'diq kë, ja, ne, na, e, këne, më anulun 5-6 co, po... Sa po shkon e dashtëm ti? 3500, 5000, mborët. E, sa pi paraqeta në shtet për tatim? 5 me 5. Te pele te këtë E sene. di po kallzon ti. Ja, ja, te e din, mos të foli këtë se... Ba, paguj 3 mujorëshin. A po, Qa po zoti, dënte? a, e 3500 euro dashtëm, e 3 Po, mujorëshin. kontriboj, qa më një më shteti mu. Shumë ti më Që më pja ty shteti. kësaj mësafir qëllë pja bëj. Që që, ty shteti boll për të gëzën, boll që s'po të shtin burg, ti shkon shteti Sa marr e bo që shtin burg, mu, qa Po ti po shteti bëjnë? bo muzikës bre ti se po më bën nervoz. Ti me gjithë shokët të tu, e keni flish muzikën bre jaran. Që të rsanon që kam marak, tallava mu drill. E keni prish muzikën A shqipa, po të pëlqen, apo ta kona? Mu po pëlqen, po njerëzve të meshëm si u pëlqen. Ti duhet me kontribu për mu. Shka me kontribu? Me tokë, qëtu më shen dorë se më gjuj. Pse? Gjuj lek. Pa e ke marrë, a e godit me darsmorin. A, ja, Ja, pa- një pingi me sa më bën nervoz poshtë sy të ballit. Unë të kam, ha, Kur ta lëshën bes këtë. e një jak. A, që shkën zonë tani të posh. Pa, pa bosh. A, për bab, për bab. Që shpi kalon ditën, shka për bën, darsma dhe në sa për zgat, ku për rrini mas darsmave, ka zëna burë që si sende. Bob dita, si të krejve, lëm. Qëna në 3, në 4. Po. Qa të bona gati ka dole. Edhe qështu në për ahinqe, në për tezga qatë mëj, me kop, dijet. A, po Jam i shkon- kërkum shumë. Po, po, di për ku I kopi edhe ka dy dorës, ma në ti kopi. A, po, Për një a? ditë, po, ti kopi në tap, Shka e ka folë, mërë? të këndaj që aty sot më i dhe ka 10, anaj sen, tap shtjellë, shtjellë, një tezës është mirë, ja, një vup, vup, në kërë, Shkon te dorësën dorës pa tjetër, qetër. po. A, Edhe po. anë kështë pi spitoli shkova, drejt dorësën. I hi atina në hez, e kopi, o, ku je pa push? Tash, a pëdhe me të kalzu krejta? Pa e- Leva ndaj një, Dhe i treka? po, leva ndaj një. U kryj ba bosh, tash ki bo pare ty sot me ta nalë karrierën, të Ba. rënën si, si, si begi. Bo, vi pare të mjeke, ku të hijën e me knu atë, A, ba bosh, a ki, ki... qicër, që veç pak, veç një tërë se po më duket telefoni. Allo, përshëndetje. O, Amnia. Ja, ja, babush, deri në 2029 mos më lajmëro. Po vje keq. Këtë llugë e kam. Ja, s'Karagjeqin, s'knej Karagjeqa. Po vje keq Karagjeqin se s'e knej. O, a bën me thirr nesër se jam një emision që te një, te një mik i vjetër. Po, që në një kurma miki, e i zotin, kurmë. Thirri, thuj, pingit këshyrë me ta bo diqysh një zgjidhje, po s'besoj që vi. Se deri 2029 të kërshë kam. A muj me ta pshel se jam shumë gjonë. Haj, këshyri nesër thirri. Haj. Fal, Besim. Fal, babush, se Kurrë s'më ndale telefoni. Ma be babush në emision të folë me babush. 2027-ën, 2027-ën që ta shumë me njëherë, po, ja, është ja me llugë, kam kejt, kejt lëmë që më kam bo. Mirë babush, ti më tha 3500 e ki çmimin. 5000. 5000, okej. 3500, 5000, sot e ha. Thirr njëri n'darsëm. Po. Ti ja lyp 5000. A mundesh ne me ja lon ma lirë me bo pa ia me pas rast vdekje, për shembull, me nimu pak për darsëm. A ta bona lëmsh, a? Mi knu ma lira? Po, të se ka një rast vdekje në darsëm. Me vlë të s'knaj. U kry. Ja, te do të me dita U kry pingi. Unë që të më thesh, do të mi post lek gjithë qysh ti të gatshme. Kështu në për humanitare, a shkon? A, ne be, a po vjen? Po, mërë në humanitare, gjithë i më shku. Një mi, një mishën. Qysh një mi humanitare? Unë te ka një një mishe, ata i thirrë mi të i në hajde se qashtu e puna. Humanit... Edhe ti ti bile ti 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 shkon flok, i shumë kënaq, pare. Qysh pa humanitare, kështë po shkoj me një muka një mi, mi marrë me ti. S'ke një qa? S'ka ke... Kum një, po le për burrë, bes, nuk vjuna në sisteme. S'ka ke po më duken ngjarjet, ngjarjet fundit, kërka hiq. Qysh botën e mu lidh me ty, masi tash në emision ty të kanë leju, që ku të shkon ti kësi me marrë ti mune për naja une me humor, me udhëheq darsmen une për shembull. Ti mja, mundesh me ja kushtëzu dasmorit, po, e marr atë Besimdinin e oksigjenit të shkon flok, veç ai e ti se të shtin tregur e gjithë qysh. Veç ti pedin. Shka, edhe që aty do më marrë talla? Pa, pa tall, s'livritje. Edhe mu do më marrë talla, kënej për... Ja, dhe heq, si kërkuj, si knej pa tall. As si shkoj pa tall. Peng, ti me dash, ti mu më shtin në për dash. Ma i thu, po të vi, i thu, ta bi edhe ato besimin e oksigjenit, ta udhëheq dash me na e gore, na i sa, na qes, na i perika, na i san, Që po. don, me mshtin lojë, më shtin. Besem që je me hyp na si roboti me drita nalt, ta gjoj një vend. Se e ka lo punën njoni. Që don, se dhe je gati, janë dhe robota gotë shumë, a i ke po me drita që shkujnë po, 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 po. Njoni e ka lon punën që do me hi aty në robot, lirisht, se i lëshej edhe robota Ti mi marrë dy, tre, sa pi pagun në orkestrën, po është zoten. A i pagun kry në kry, a qysh e ki, kanë drejt. Hajde të tash për folim kjo emision popullor o familjar. A i pagun 5, sa vetë i ki orkestër? O një spidika. Shakiti aty, si po, si ki... Edhe dy kam për zërim, shtot. Okej. Pes i kam orkestër. Po, ka sa i pagun 5.000 euro për shembull. Hajt. 8 vetë kokët. Po, bat, po ta, ata ka të çmimin më të madh që e merr njëri. Hajt. 120 euro i ka, më më i shtrejti, që o bat mirë në troje e kam. Po, a 7 vetë ka 120 euro, 840 euro. Ja, bat shtrejtin e kam 120. Hajt që bizojmë na ka 120. Krejve pjave ka 100. Ha. Qajt e bizojmë 840 euro, po bojnë. Po. Po, e ti mi marr 4160, ha? Po, e kam edhe ata me zërim, 120 euro edhe, edhe aty në. 4000 euro dhe petë mesin ty ping? Pi pa pingun orkestrën s'ta merr kërkush. Aha. Thirre. ja. Me thirrë ti ata n'darsëm pa knu në është si me, si me lëshu dikën me të fishllu të nditën. Pa, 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 Qashtu i bjen? E kështu a i mundon muzikantat, a i qanë për shembull në qashime që me t'ja blep djalit jëtë borekin ja që në shpesë. Ja, dy ditë e hije ka këto Tarabukin. Tarabukin tash e shko djali më thirr ke ka 11 ishëm dorë është le tarabukin, shko çeja picën familjare. Kështu ai ndron ai hek muzikantat, a guxojnë me të një gjallë, ja, apo? Fal që po ta ndërprej, ka njerë tik te unë disiplina është nivel. Apo a? A dy herë më miro keq. Me të fishllu keq, ec. Mirë, ping, bënë ferë, ka zë drejt, jenë dashtëm të kënu. Po. Qysh pikall ti mo. E ki një tavolin me politikana, edhe ki tavolin me mësus, profesora, profesore. Kujnë e shkon mi kënu ti në tavolin ka zë drejt? Dihet. Politikan, Politikan, që thi knej aty në E, mësusit nuk i shkon, a? Pse? Që e ku ma kalë që pe, ma kënuhet për pesë Ata fola. E këta, e këta, po, ma Edhe fola. ato ka këna habit, ty i kijot kesh, ty ik vitina. Ja ktheva shpinë, po ku me di, tu më ka Mësuesi thonë ta ka zënë shti. si ka thonë gjyna. Po, e të politikanët ta qesin, a? A, ta, ba, ba. Gjë që këtonë e këngë patriotike. Qyrin edhe me të kopë. Ta kop byzylikin e dorës, ta kop politikani. Po, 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 ta kop të knu të vjen rap, rap, të puth që knena, se po nxehen. Va, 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 va. Ka ro ty se i din ti Po, këto. marrë, po, i kom pa, për... Jo, kom pa në këngëtar që shikon Ke pa, politikanve, pa. a këtu në jo. Ku, kush i ku A të kena faj që i ke otën profesor, Mi, ata? pa i që, tash unë, unë kam respekt pa fundën për profesor, po, Po. ti ku të kënon, ku t'ju fshin bakshishin politika, shka marrë burrë edhe profesorve, nderoj bile. I nderoj kështu, prov, përshëndetje, po ma shumë s'bëj. E kështu, a ju mëson, a ju mëson emnat familjarëve aty bakshisha për shembull, qysh? Gjithë e ki naj doj që është i halet, a i nxehtë, a naj sen. Po. E hetën ti ato, ka të livritaj. Po. Edhe të lap ato dhe I veç ati gjuhës ti knej. atia. Po, po. Nuk të dhibet hiq që ja fshin Ja, ti ku, ku prish edhe dorë, të ja knu dojës djolin. Gjithë Ko marru natën. krejt më edhe untër, krejt e ko marru. Pse ky qitë ka? Tu tu qu nona e vetë qitë ke pore, tu më gjuj ke që ja knejsha nipin. A, i gjuhës E ti ke aty. harrova krejt tu qu dhondri me nusën ecën kejt tu bënë nervoz. Ku ku shkun me naj darsëm tjetër Po ata. ja bëjsha aty në një çako, më rap dhe kështu s'po di sen. Mirë, është e vërtet, Pink, që nashta ti jo, se ti ki dars ma shumë. A është e vërtet që një koleg i joti del në punë benzinit, në tret natës, pi shpis, i merr shokt, dalin në punë benzinit, për mi prit atë këngëtarin tjetër që u konë për një man darsëm, mu taku në punë benzinit, më kujtu, a tha për ju që edhe ju një konë në darsëm, a bojnë që trek koleg tu? E bojnë edhe kolegët edhe unë e bëj. A po, ti a? Po, po, pa, ato e kam kështu të i pari e kam shu ato. Demek- Kur ja kum nis, do me thonë në fillim, qashtu ja kum bo. Sha thëshe? Veç në për punë po rrisha. I Po. mersha këta 5-6 pjunat e mi bendit. Okej. Edhe e bëjsha vesh në mirë. Po. Qëllë bëjshëm. A më din që më duk që lëm. Që jena lodh, po. Rrisha dhe bo, gjitha 12 e 15, që atër dejnë 2, 2 e gjysë, ta më vishi këngëtar në atë. Pizza, kejt, dhe më Shka thëshit ju demek kem pi darsmës? Po, pi darsmë, ku ket, ja fuqshën gostivara, dhe këna, dhe që mos me mu me ja hup krejt. Po, Po, E gjithë. pse? E më dok, më shit. Po një më shit shtrejnë në fillim. Okej. Ku ku mujt, ku s'ku mujt, ku pagu. Çfarë strategjie, pa, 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 mirë. A bën, ti mbasi, mbasi pas ke marrë mikrofonin, a punësh me kënu të ngojmë, vlla, sha bën ti? Po, bëre, që jo? Kam edhe sind që do mi prek, a din mi, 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 Po, po. Modeli vjetër është ai. A po a? Ja, kena avancu na shumë. Çfarë e kiti në korë ki tre në Kejt sana? reja i kena ba, da. Hajt, shka këto, hajt, po shka të provoj, po shka... Qa po do me të knu ty? Që ato shka i këlan borre për dars, pa? Hajt. Një, dy, një, dy. Vesh një tru, fal. Shka po dalë? Se s'bëj. Që që, kë ku ka profi marë? A vni pingi, hajt? U, para gjella. A, ke hongër, Po, a? me pi dashtë. Ku? La, la, mu, la, S'u mu, gjë. shej. La, pra, burr, pra, çfarë jere, pra. I, bre, se dat, bre, shka la boni, Fal, bre. pes, pa, pa, Po, Po, bre, po, bojmë bre. qëto, po qëna, po i shpejt ku me kry se Ka njeri të të vale, pra, prit. burr, po. Ja A? fute guksim aty, mos bëj, Fal, bre. lutna. Hajde, shka më këthon? Të stacioni trenit, ti mu ma dhe besën. A po dama? A është boll? Hajde, një tjetër. Cele me në Ti, qërë, hajde edhe një. Hajde, oj dashnia jeme, aje. Oj dashnia jeme, aje gjallë, A, je, gjallë. aje gjallë, Se për ty malli mu më ka marrë. me ka marrë. Qka që? Qërë, ti, Bes. pink, mirë. Une i kum pas thonë njënit, i kum thonë... Besë falë se sot jam Llama. pi bajome. Apo, a? Ah, I kum pas thonë njënit me i A, dashë, boj- se më thash halas kum li, kum këtarë ma keq, po pas na pas gabu. Ti ku ka dhe maj keq se aj. Besë jam keq, a bëj? Vesh një sekund me t'luta se s'po bëj me livrit, pa... Uuu, pa i në Që po. Inhalim kjo, a, dhe me ki jemi epizonit, a, për fytit. Lab, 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 sot s'di që shku mujt me nej dosëm. E ti me qëto shkon në ndashtë, Po ma? as ki qare këto, heq pa e pos për mas atë ti s'pënesh dy strofa mi knu, heq. Po e ku ke marrë, sa ke ble, a? Po, e marrë me vetë. Kime po këto tash, kemi ja po këngëtorëve. Zakonisht na këngëtor për emisionet vitit të ri edhe që ishte na myt fyti, kejt se dimrit. Me mujt me qitë vitin e ri verës, kishum shtu. Lab, kejt. E ti ku ka dhe qërë, ku s'baj, ka? Qa është... E den ti me këngëtor. Me në halë, po s'i përdor se ka di që ekzistonin Halimi. Po jo, tash përfitoj, Oh. po, po, kush për na prit ka, e, kështu a je xheloz me këngëtar, për shembull. A thirr ti Pink, për shembull, i sheh e këngëtar të knu në kund ose tash që përkllojnë nëpër Zvicra, di pa leje që s'lojnë pa vizë punë me punu. A bën ti asi trika mi thirr prej natë atje në ata mi kallzu që se që kjo të knu pa pak si mirë ju bën, po a ki bu në herë këtë sen? Ko, ko provu me bo edhe këtë sen. Ko provu, që s'ka kum provu në veç unë me dalë pa. Me i bo dëm këngëtarëve, po. S'ma unë s'ka, unë se është rivalin e, e zhduki. E, unë e ta kum pa ty i duet që e ki bo me dikon. Po. Edhe e majnë mand, edhe ajo është i famshëm. Unë e majnë mand sa shumë e ki pas shajt ti që ato. Me mu e ki shajt. Po e Kur je vërtet kon është se kërkushi. veç një tru se ndarë së më tranu. Hajde pa bësh. Po. Të, thu, thuj, thuj që tash të vjen, të veç shkoj deri deri në spital, të e ka tezën keq. Ja, ja, të pa në rre, gjuja një 50 që DJ sa ti kullerit. Gjuja që atë, pa, hin me DJ, thej që ashtu, hajti se, thërre, thërre vllon, O, hajti fundors me thërre vllon edhe undrë të ato të haletin, ai që është, a vëde një regle që vjen edhe për muzika. Thërre ato, thej pingi, thej ka thonë shtene se që të pëdhes tashi. Se pas ka rini shumë. Hajt. E jemi shikues të nderuar. A i jepen ma këtij 3500 euro, 5000, ma më za ma keq. Fal masi ka më dhënë do muhabete më më. E ma avni pingi. A ki të nalu në një shtet me kënu? Pa kanë nalu në një shtet që është Ja, një herë, ja, ku pështu një herë, une. A po, a? Pa, une, ka, ka që jau ka ndalu shumë. A këse apo Je djeg. A pa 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 rakia pa pena pa hin pit Po, në për darsma. Bile gotë të një kom thonë, këtu s'di ku ma kalon. Pa gotë s'shkoj kërkojnë, ne. A po gotë, A, a ka po do gotë, rakia? ne. A në mision, qysh raki, qysh? Ja bërë gotë çfarë rakie? Peng me ti pas një pun sonte ty 5000 euro. A i kështë dhonë për me të reklamu? Ja, ba si dho. Ah, Tash kanë i vijëm lut. ka ndru senet, Peng. Ka, ka ndryshu kejt cenët. Okej. A ka nej pyetje nej kush për muzikant, a ju intereson nej sen? Hotri jëtë, se nëse s'isha dalë pi dorës. Po, Kur? Po, po. po, Ja, po, po. çfarë të heqë, nuk livriti. A ke provu me kënu në herë jashtë me një grup muzikor të madh, serioz, të Evropës? Jo, nuk u pos, nuk u provu, nuk kam s'ma lin mu, në veç këshyri shtë me kop tezë nga A që i ngjekta kombëtar të mirë shqiptar, që kemi do të mirë, që kemi Kosovë, të Nuk u tre në pëlqejnë, Shqipëni, ja, të tre. kësi dhe që e kësi të nura, e kësi Ja, dhe i kjeri, po, po. larg atyre jam. E Ja, këto për sa shembull- s'bojnë ata, bojnë para Për ata. shembull, këto këngëtarët e mia që i kena, për shembull, Dafina Zeqirin e kemi, e kemi Dhurata Dorën, e kemi Marcela Çibukajn e kemi në Shqipëni, e kemi Bea, çka ka ta? Veç gotë be A, bashkë. ka qef. A, be e ba, kemi gotë, ba, Alban ba. Skenderajn, me këta për kështë pranu me bo duet ti për shembull. A të vëgjëlin për ti? Tash, ja, tash s'kam as vaktër, e kam kejt llugë kam. Pa, pa, S'ta një, vo kërkën. pa, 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 pa. Respekt për ta që pi përmes asem, s'pe di as kush janë, po... n- Nuk hin, nuk pranon. Ja, bo, nuk bëj, bo, kam... As me jetu vakt, po kam. Çfarë tesha? Shtajnë, shtajnë, ai sot tesha. Po, Hugo. Apo? Po, inshallah. Se bas dihet kush ë. Ah, veç Hugo ti bosi. Po, po, janë do, ndoshta keni. Po, mërë, Hugo po. Bosi. Po, mërë, po. No, të jem dalë tash. Qëto më duket mi ki pas pru ti? Ku kam mërë? I pas ke pas marrë teshat, e lekt s'tikojke. Duket që- Që, hu, që. A mi ke She? pas, a mi ke pas bleti qëto? Po, dhërotë, me le pas ta harru. Jo, ta kujtova, unë s'ta hupi nderën. Më del pak ma i vjetër, në atë vakt ti kishe marrë këtu, kam pos vlerë, tash kej tjera, ti kisha pru. E ma shiku se dore nuk po ma dini musha për heki. Duhet më ra pi Vlorës, bised, high class tash me këta mu marrë vesh, se ky ka pare, ajo Po, s'ka. Po, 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 shdihet, po, ori ata që në ujt. Për pjetë. A, E ju keni të mirë, s'keni komplekse, e që ju shaje sa dush, ju s'lodhi ish. Jo, me pa bëshë, në më nisë më mirë me fjallë. Qysh pa Kisha bësh? bet mrapa, ne. Sa një në sy dhe s'pengon heqa. S'ka lidhje. A ka drejt më mësho? Pa, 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 pre, babosh, ba, babosh, mija, të më na shtu dhe na i sa na, shë për bojmë, a pe im. A ke marrë pjesë, që kamermani, për shembull, a ke marrë pjesë në një festival serioz? Më, ti shumë, me kaseta kur u konë atëherë, i vogël i konë. Po, a? Tentojsha që me hine për kollozhe. Stanin për festivale, për kësi Ja, sene. farë ku shku me dol në kaseta të në fotografi. Po. Del sha flok me gelli, bëjsha keq kështu, A del. ke pas flok atëherë? A, flok. Po, kur me kishe flok dinori, s'po të pike, kërka hiq. Oh. Pe që më ka ra tash, vizlim po më shkoj kejt. Mirë Ping, Avni Pingi, a të ka ndodhë në për shembull në darsëm, çfarë sjellje ki, a i kqyr aty që vijnë, a i kqyr ato që kcejnë, e ka aty që i ka të veshën e mirë, solemne mo. A të ka ndodhë me një fjalë për shembull, mu sjell ti keq edhe ne shuplaka naj send me ta bo i zoti darsmës a naj send. Po shuplak jo, po veç që ma ka bo baja, të nga ti mo kurrë n'jetë tem n'darsma të ras s'ke marrë. Pse kqyre? Knusin ka thonë e thirrim knën e ti mos ke marrë. Kqyre ti, hape sytë aty. Po, po. S'po ki qare bes, po dohet ka pak, s'po ki që ka me kthy, ka me kqyr. O, ku je babush? S'ki babush. E, atë kujtohet ai Pënlani, që jem konë. Po. Ka ndryshu senet, a pshe? E... A nive erën kur hina? Par ere. Me një darsëm i më kone gjyshi me kikirika, po. Ha! E di? Po. Shiko se ndro ju kallzoj, ky ka punu kësi mërë shofer e kena pas në ashtu në oksigen, boj ke sene. E vërtet. Ma moti, edhe tash ju ka rrit menja, se ka bo, ka bo, ka bo pare me, me darsma. Nga, me kikirika. Po, A është e vërtet që të ka gjujt njoni gjithë natën, ti s'ki guxu me livrit? Ja, gjithë natën veç, sa bëjsha me ja kthy shpinën, shtu më gjuj, keni mësafir me kikirika, pa ja do kurrë, darsma u kry, ai më ka gju mu. Shtu më ka desh me knu veç në aty tre, si me koni këqit pi qofës. Krejt në kryta që lejka, a? Gjithë në shpinë, gjithë ka. E luta njonën në më nej ke me nal, po badihova ish nxeh. Ti ves ata tonista se edhe ata kanë punë me darsma, darsmaxhi, edhe kena me hi n'kviz tash. Për mu vetë e këtë dush. A keni pa në si këngëtari, vlla? Buk, bukur interesant, a? Shumë interesant, si këngëtari s'pas në pak. Pa. A keni një dëshirë muzikore që të na gërdit me ka krejt? Mirë, Avni Pingi, ha, urdhno. Po, lëpja një C, a po din? A ki C me veti, a? Jo vitamin, jo, jo vitamin C. Shka e ka? Ti? C mol. E, hajde babush, hajde. Bravo babush, hajde këtë. Shka bën tash ti me këta? Kur a lypsha që shtu C, në për kur a nisa që atër karrierës ka ditë këngëtar të na me lyp C e kështu. Shka lypshin? Me neshin u, u halakat kjo orkestra me lyp vitamina e kështu. Tash i ketë këngëtar të bojnë, se o pa të mësu veç besin, Po, po. po. dhe kejt darsma i shkej ke këngëtarit. Tash i Tani, kom pa nita. profesional, pa C, A ma i G, ge, a ma i ge mal, po, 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 po. Po, është plap kështu, dina ta, me njerë e pshelin kejt darsmën. Okej, a të dhimet ty publiku që ti e ki shkatru veshtë dhe shijen muzikës tonë? A të dhimet, a të vje marre, a botut s'pëtut, është pishohim, Po ne marre. shkoj muzikë të Ballkanin gojën e. A po, Që a? se ju servaj, qa, qa bet, çfarë muzike bet të tjetër? Muzikë amerikane mi pru shqiptarit, a? Po, e, mas por e kemi muzikën tonë, mas një muzikë perëndimore me mujt, me, me knu mirë, po ti s'pas ke lidhje me Jo, muzikë. një të, jo, një që këni rajon. Ma që tangojnë e ty kongën ato Greqis, tangoj tjetër bullgare, tangoj tjetrën e këtyre shqeve. Po, Çfarë që borë, e fjalë shqip, a? Qa të po, Çfarë vesh tekste që ma me ato? këtej. Çfarë tekste ma këto që mos ju vje marrë marrë juve marrë. Ja ma Avni Pingi, pash zotin se të kam janë të vogël të feminist. Me se janë shteta bre borë. Thuj po du me bo para, thuj desa të na hec, qështu në të na hec. Pa pare, s'ko kur gjë. Edhe mu ma qove këta. Pa, mos ke hongër para gjellë. Jo, pi ty të hongër. Ah, okej, Ti ma tash mos gjyte ke që hongër para gjellë, se jënë. Më kup. Ha, sofrën për vesën, ha, bën, sofrën. A, e bëj, po po më duhet me nejt ma larg se po më stërpikin. Bëshka? Po më shoj sofrës, bam, bum, bam, bum. E kësja po ka që për gjujnë në automata, tenka, bombe, babi. S'knaj, mo në shator, as knaj. Mm, pse? Ja, po ba shpu buzë që të shkaj sa në shator me knu, mo në për shpia. Se për gjujnë, Jo ha? bë këtë të myt. As po rrëpllan mirë të ponin në shator. Ja, ja se po, po del po shpërdohet, kështu na bërë jashtë snijet. Ki qef të për kësi salla që janë... Pa, do të me konë pllaka, i kom kushtet të me po mos me konë pllaka se shti të pa gjinë heq. Ja me se snijet të pe heq, i kam prish restoranat Ah. E kejt. sallat e pikan to restoran me kësi drita, la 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 la, vi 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 vi. O dije tash i ledi është në formë. Ba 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 Kejt ba e bëj, ba. robot aty shti, kur të mëj, kejt e pështi, Po s'di ja ti- kënaj me të kallëzu drejt se pa lidhje se po më shti më qelë tash. Je fal burr. U një orë s'di atë kënajën e për 7 saat dorë. A vish tu folë tu Po botrika? me nisin shejfora aty i mledhi knena një tub, knena një tub, i hypi me atje edhe që... Ja kry dorës Po, hajde të gjithë, hajde të Kur gjithë, dush që si pa... mere xhirimin që se ki gjysë orë tu ta mo Qa dush ki? Po më pëlqen që je ferr, po Po kallzon. po më shten ti me fol. Po fol, Kam burr. qef ty me të kallzu bravo, po kështu se Ja, fol qëto si burra, na, na po të kena Pi që po. dëmtoj edhe kolegt. Pa, pa, ju fort e doni njëri qetrin, ju që... A, i du fort edhe te e det bile. Ju i thëni m'ja prish dasmën njëri qetrit, përpara ju prishit vizat njëri qetrit, thishit nëpër ambasada, po, me se e vize. Mos të qelë Mos e vështirë me folë, se unë ju ngja juve para se mi ngjofti njëri qetrin. Mos të qelë tash ti që ka shumë. Le burr. Ai, ti, ti, ti si ko, ajo, jo, por ti më doket e konë fillim që atëherë që vjen që, vjen që peshkira në hotel në Gjermani, Tablën e duhanit, ata pa ta zonë në xhep. pak se llugë. A le për burrë, mos e vështirë me fol. Allo. I rrejshin gratë Po. aty, jo jam këtu, jam atje. Le për burrë. Ku, kush ka s'pëna Të po poli vaki? që po thët? A, a të pola ti pre, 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 Hajde çabi. Alo, të poli është. Alo, dasma. Po, po, Hajt, ma tu. hajt, hej, hajt, le të, le të ja Hajde. kërse që atë edhe pak, hajt. Hajde, hajde për im quiz. Hajt se shku. Hajde për im quiz. Hajde losh. Hajde, babosh, për hajde. gjithë bishto Hajde, pyetje babosh, shpejt e të shpejt. llugë Din kam. s'din, hajde. Hajde, a ki marak në sport vëlla. Kush është golshënuesi më i mirë në historinë e Kupës Botës? Këtu mund mundësisht po mu përgjigj seriozisht. Qëlli qytet është? Gjermano-polak. Ronaldo i vjetër s'është, Jo, ajo Gjermano-polak. Miroslav Klose. Bravo! O, di ato. Bravo! Çka ma në dorën e majtë statuja e lirisë? Në dorën e majtë. Dorën e majtë. Në dorën e djathtë e ka pishtarin. Ah, Në dorën e majtë. majtë. Mo diçka si libër, si Bravo, pllakë, si, apo? bravo, bravo, po ja pranojmë. Këtë pllakë shkruan viti. Do më thonë, July 4 M D C C L Z Z V I që i bjen 4 korrik 1776. Aja statuja ka cu Franca për 100 Ma, vjetorin dhoro. e pavarësisë Amerikës 1876. Bakshish. Bakshish. S'ka bujë, Që që kështu. man bakshish të kanë bo. Në cilin sport mund të dëgjoni shprehjen Danish Gambit? Danish Gambit. E din se din. Mos të sha ajo. Osha. Sha. Bravo. Flijimi një i dy pionave aty e për mu qeli mu zhvillu Te figurat e e din veta. qysh ja bojna piuna na. Po, ti ki Kështu, piun t'ja. A thaj Ka kom... piuna, me. A thaj kom 5 piuna në ekip. Tash, edhe së fërrikni nalt piunat për pora. Që shtu pi trajton koleg këtu të orkestrët, a bravo, bravo një pingi. Bravo. Okej, hajde pak matematikë, se ti dush me ditë, tuk që din mi do bakshishin. A pju vjet bakshishin? Se u dhau krejt, pse? Qysh krejt ata me morë? Po bak. A dhe sa... Ti a sa- ki, a ki goden 3.000 euro vish për ty edhe ata ka 120? E bakshishin që shë Qa doni? ashtu shkon edhe bakshish. Ma bre, a tu të shqipët, asi, a ki dhe shef të orkestrës, muzikant, të cilin e pagun ma, ma tepër ti, Tines, Po, ato gjithë e bojnë. Tines. Po, ato. Nuk e din Ai ta e që- kontrollon ato, okej, po. Ato është ti me pishkajtë, me Gjitha e piskajtë. din, e Ku din jap ato. një pingi. Një klas ka 30 nxënësa. 60% janë qika. Sa djem janë? 30 nxënësa i ka. 60% janë qika, sa djem janë? 12, 12. A, 12. Po vlla, Djem. ku jap një pingi? Ja, me ti do këtu. E mbi cilin lum gjendet ura fshejt? Ura fshejt? A, të drini bordh. A, të Bravo. pesh që hojna, shpesh. Avni Pingi. Mirë, Avni, nga më shë për të thomë, besnitni shqiptare. Nuk ta qesë ty një fotografi, besnitni të atishka janë Po, me kështu që thojnë... ves, mu ka Po, bo, ves po, bes, po, po, ajo, po, kjo, po, ajo, po, ajo, bes, që besojme në sa në palidhen, ajo, hajmali, vërtet. ajo, mu kru, hun, ajo. Hajde, shka thot që kjo besnitni? Ku të kruhet huna, shka thoj? Kur, bës është kur... A, te jesh masanera ajo? Ja. Që thojnë e vërtet, a qa? Ja, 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 ki mu përla me dikon ose ki mu mërzit, A, besnitni. Se, se pas nuk ka na këto. Idhnim, e kemi na. Idhnim koga, a? Hajde foto numër 2. Po të kruat dora majt, çfarë thot populli? Ha, bakshish E, e de, ba. de, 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 babush. Ha, babur. Baksho, baksho. Pa ta mus këtë 50 që babush në dorë së më zdalën e. Ki me marrë pare, okej. Hajde foto numër 3, besitni. Ki gjetë pare në tokë. Te na është kjo kur t'ki na fok këtujnë. Bravo. Pas ka na fok, se di të Që ashtu është. dhe na thojmë fati mirë. Foto numër 4. Kjo tu të shtit. Shka i bjen? A, që kjo mës është me që ato, me hun që thash. Po, asli dhe me ke E vërtet. vërtet, ha, s'pa. Pa, Avni, jemi me Avni Pingin, shikus të ndërruar, këngëtari numër 1 në Kosovë. Cila këngëtare, tash masi je muzikant, ti të shpidit. Cila këngëtare është kjo? Një nga zërat më të fuqishëm në historinë e muzikës, për shembull, I Will Always Love You. Ka fituar 6 çmime Grammy. Grammy? Grammy. Qysh Grammy? Gram, a po thua, dhe u kam qef, gram. Shka shi, ke qef për ti gram, çfarë grami? Me marrë gramin, a the? Po shuj Grammy çmim është Maja, Grammy, ah. jo asin shë po kujton ti. Aha, aha. Në praksi, në për... A the grami, e s'e di ta për A dashte me hi n'autoban filla? A, ja lëshej autoban shpesh, se llap po boda. Zgjedhi fjalë pak. Veta e në autoban. Po, po, thuj ma shpejt për me mrri. Po, po, dhe, dhe, Jo, kjo Grammy Award, kush është kjo këngëtare? Anxheti Houston, a është këngëtare? Whitney Houston. Whitney, a pse që s'ki lidhje? Whitney. Whitney. Muzikant i thu vetit, këngëtar. Do në veç me knudi, ja, pe? Okej. Numër 2. Çfarë instrumenti është ky, Avni Pingi? Klarinet. Që kë, a? O, klarinet. Që e mirë, bre burrë. Po ti... Saksofon, e kam njerin, po s'pe thirri bo. A, a po, e prish për ta? S'pjo pëlqen njerëzve bre. Saksofoni s'pjo pëlqen? Ja, be çfarë? Do, ja, be çfarë? Klarinet, po. A po, a, ma, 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 po, po, klarinet, be t'ja hi aty ta gjuj klarinetën në mi tavolinë ta çoj bakshishin. A guxon klarinetisti me thonë shqipjo në tavolinë e kësi sema? Ja, ndodh, njëherë ka ndodh, po s'vjen mo. Zgjedh, ti qysh dush, më nësh mos me hy, po tani... Avni Pingi, okej. A, që ta dush mi ditë, foto numër 3, cila sallë e operës është kjo? Vështira i pas ke gjetë. Muzikant, a je këngëtar? S'jo mi këti kësi të onura, këta s'bojnë pora, as kur gjë, qa me lyp këtë? A gjuj bakshish të këtë? Jo, për bakshishi me këtu gjinja me nzi që marrin frym, pipi edukatës që kanë pushet të Ku ka ti kë muzikë, veç në për Austria, na i kojnë këta i ngoj, se këtë ty be, a ko Kosovë? Jo, më shmër. A? A? Ku pas me kru, po që e ku morë vesh që s'gjuhet? Bakshishi? Bakshishi, ik mëre. Ku ka bakshish në Kosovë, kanë pas mi bo, kanë rajt, se kanë bo. Ja, ba, ba, bësh, kjo shë, ku është kjo? A në Austria, a në Zvicër? Në vjen, për burr, në vjen. Vjen. Sa është interes ke për mu? U kry, a ke knu në në për Evropë, kështu në për kafe, në për sende, po. Po, po, për Shankerica. Aty? Sa ka ku bujt? Aty bakshish ti ki myt. Po, ti myti që punojnë me bagera, me kamion, a kështu ata ti qoj, kejt. Po, a? Po, po, shtelën ta tranoj. Ju mëson emnat? Po gjithë qysh, babushat e din ata, i përshëndet babushi ata. E din ata, ja o zemrën e. I dhëna? Pra, babushat i kam kejt, i kam gjonë të bëj ata. Për mu e mshelin atë dhe dej sa baju knej. Sa mirë dhe që i përshëndete, babusha. Po, gjithë, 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 gjithë. I ka për qefi ata. A pagun ti najsan kur, as kafe, as kur gjo. Sa, po, s'ka bërë, kejt pagu me i kam gjithë. Pa, Orkestra për do të me pagu? Ku shkojna? Pa, pa, Që dojnë ma orë, që s'dojnë? I mytë të krejt orkestra, na? U kry për babush, bravo për babush. Hajde ta këshyrim tash. Kështu është foto. Po dojmë mi gjetë çfarë filmi është që kë? Masi je marakliti i artit. Si artist burra, një pingi. Ping, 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 ping. Ka dole, këqyri fotot. Foto pare po, edhe dyta, janë qashtu shka po, që edhe treta. Cili film o që kë? Që atje na dy të pija atë ka të Ja, shumë të pija, kaltër mirë, ja qëllove. Cili film është që kë? Ata, ata kënej veç pak babushin e muzikës. Hajt? Ha? Mavi, ma pas ka prek dikush për Shë për qatë mikrofon, amon, se për na ledh ma e Shë babush, këne kjetër. Ato nisi ma i mirë në shqiptari. Po, ja, ma të mirin e këmën. Hajde për hes këto. Cila, cili film o kë? Ibrahim Tatlises pesha, veç e kongën e tina e u knej, dhe tërqelive kështu e ka pak. Hajde. Mavi, mavi, mos mavi. Pastaj? Allah bjem kejt më falë. S'mëj se të ruj edhe veç a nja 10% i kam t'ja kry qatë qatë turte. A donë me bojnë halim hala? O, edhe pak po. A, bre, bab. Veç dhe Pra, t'ja kjo kry. është filmi Mavi Mavi. O, t'ja kry Mavi edhe qatë Mavi turte. me Ibrahim Tatlisis. Lampo ka. Halja Afshar. Okej. Mas që të Veç ku m'ja u knu edhe, o, se s'po bëj edhe çiftit ku m'ja knu këto. Po veç pak bre. A, O, bre. babush. Dale për... O, që... Hajde. Pe qisi, bëjnë atë forën, kishe përcojnë atë tortën. Rrëzëja, mos i peshtin, peshtin tortë bën. Rrëzo, thuj. Hajt, rrëzone ju tortën që aty bëne, që aty hallakom do i të vi, hajt. Hajt, okej. Okej. Po, pe lypin m'jau knu ato 7 ditë është kjo e pame, njerëzit i pres dhe i përcjell. Ndash të gjithë konga? Çifti ka me këty bërë po të pas të prit tortën. Në gjithë, në çift gjithë konga? Pse, ça ka lidhje? Që 7 ditë është kjo e pame? E dhimshme. Bile, S'ka ba dhimshme. Bile dy dele, këllo, ma mira apet dy dele, ja, si shke. Ja, ato dy dele edhe s'di me knu. Po, dhe, ja, ma, ja, është ikmër, është shumë e vështirë, është e. Okej. Që se 7 ditë, e se. Hajde Avni Pingi, masi je konë shpesh në Gjermani, po na intereson që kjo pytje. Me cilat shtete kufizohet Gjermania? Me Austrinë e di se më ko, kum kalu anejna njerë. Ja qëllove. Masnej? Belgjika, se jem konë qëtashin tetor, Belgjikë, Gjermani. Ja, ja qëllove. Që atje të pjesa nalt. A ke këtu ne? Qëllë për të bëgon. A ke këtu ne? Ja, s'kum knu aty. Danimark, jo, a? Danimarka është, bravo. S'ke këtu, ja. bravo mu bëm thua, e di unë. Zvicra. Zvicra, bravo. Luxemburg, ka lidhet me lu? Bravo. Qetër. Edhe katër të kanë met. Edhe katër? Në Hollanda ke këtu ne? A, në Hollanda, mirë e kina. A i ka të bënë atë mirë Hollanda? A, i ka të bënë atë me shku të ura pedete. A, po, a? A, kejt, që atë qili ma i madhë. Hajtë babush atë. Që atë bëj pushim ne. Që atë babush fluturon. A, veç që atë në babush. A, ba babush, pasi u met muzika në ty edhe kultura, ma zë ma kesh për një. Edhe mos harrë që atë shkruje se që ta shumë rome në Çeki, as të shkej shumë erë shumë një dojë cigare në Çeki. Se ma lirë edhe i peshëm. Ka pilsen, ka pilseni, a, në po, pilsen. Po, ma lirë janë aty, po. Okay. Çeki e dil shumë knena, qëta shumë robe. Edhe dy të kanë bet. Një shtet i madh shumë. Një shtet i madh? Edhe Polonia është me këto jo? Polonia, normal që po, edhe një. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. S'il vous plaît. Franca. Franca. Bravo, bre. Që to s'pe desha. Avni Pingi. A, Detyrat... Veti 78 i ndorsë. Po. Me ekip, që është komplet. Lë dhe babush kryt që tash mush mi gjetë. Që është? Zna e veshë mirë që çfarë numri për del mush mi pa. Shpejt ta qesi këta për dësyzat të oksigjenit. A po? A, a po që ta e pas. Hajde edhe njëherë. 8, 3, 9, 6. Ktheja një se ta shën e 500-shën, ta jetoj najrë. 8, 3, 9, 6. Okej, babush. E po, shpejt. Edhe i detyrë e ki. Që i mirë, shkronja tash ki. Një K e posh, N, S, P, A, një G po më duket e posh atë po. Ja, s'ka G, shë edhe ja? Që e mirë, mas e kemi ashtu dhe do zanore, mi formu fjalën. N, S, P, i poshtë të drejt. R, C, Cila fjalë? L. Bravo, cila fjalë? Po ma që të shëbile të Ja, lidhi. ja, i ki shkronjat, ja ki qëllu, K, N, S, P, R, C, N. Po të vynë do zanore mi formu një fjalë. Cila fjalë? O, konspiracion. A është? Avni Pingi. Babush a e që ja... Jo babush, asociacioni ki më dhajt babush. 5 euro, ty të njali me 5 që këtu. Po, Ma i sta ma vonë. po, po, po. Asociacionet me babushin, edhe me benushin. Shije më. Ba shpejt, bob, të marrë të në halem, qëtu shpejt. Dhe bobi goti. Merë telefonin, ne ta bojmë tavolinë. Hale, hale, be goti.